Kështu plaka ndaj Rozës, vëllai i madh ndëshkon Merin. Gjatë kësaj jave ka patur një përplasje dhe debat shumë të fort mes moderatores Rozalati dhe astrologës Meri Shehu. Kjo e fundit e ka gjuajtur me një shuplak të lehtë në fytyrë moderatorin, e cila është komentuar sonte gjërësisht në spektakël. Pas këtij gesti, vëllai i madh sonte ka marrë vendim për të ndërshkuar Merin duke e çuar automatikisht në nominim bashkë me banorët që do të nominohen këtë javë.